Microfonul, është knasi me thonë mesin me juj, me qenë se edhe me një kohë. Ta është në vetë vendosë që më thonë plafu një kohë, ma e është me kom qenë pjesë e i një. Unë ka marë barën e përgjësit me fullë pak për shëndëci, me qenë se unë përmerë ma herët. Për problematikën e shëndetësisë në Kosovë, pa ka shumë jemi gjithë të informu, për mes medjave, po me thonë ma drejt për drejt, fatkesisht e drejt për drejt, ose individualisht, ose për mes familjarëve tonë. Me dhe që problemi kryesor këtu është tek qasja ndaj shëndetësisë, ka qenë dështimi paracaktuar, si pas me ndimit në, për shkak se publikja ka qenë që dhe një mushka tru, që është ta dhe doktor Irfani. Qëllimi i të gjitha pushtetër dheri tanishme ka qenë që të minohet shëndetësia publike dhe përmes mënyrave me qytet e korruptive të avancohet shëndetësia private. Jo se lëvizja vetë vendosje ka diçka kundër privates në shëndetësi, por ne jemi për shtyrje për para të shëndetësisë publike. Me qenë se mendojmë që shëndeti nuk është çështje private, nuk është çështje e individit, por është një drejtë e secilit antar të shoqërisë tonë, por edhe detyrim i shtetit që mos të jetë spektator në këtë sferë, por të jetë i kyçur drejt për drejt, tanim duke financuar atë, por posaçërisht duke kontrolluar sistemin e shëndetësisë në mënyrë që ky shërbim të jetë sa më i shpejtë, sa më i mirë, sa më cilësor. Jemi dëshmitar që përkundër zhvillimeve jashtëzakonisht të mëdha të shkencës e posaçërisht të teknologjisë, shëndetësia tek ne ka ngjecë. Bile unë kam përshtypjen profesionistat shëndetësorë ndoshta mund përmirësojnë, po kjo është niveli përshtypjes që shëndetësia jonë është më keq se para 30 vitesh. Për kundër faktit që ka zbulime shumë të mëdha në shëndetësi dhe në teknologjinë e cila i shërben shëndetësisë. Ne kemi menduar që financimi duke qenë se është një prej problemeve kyqe në shëndetësi të jetë fillimisht kombinim i subvencionimit nga buxheti i shtetit me kalu në sigurimet shëndetësore shoqërore dhe sigurimet shëndetësore private dhe normalisht fitjes sa më të madhe dhe më drejtë të orientuar të donacioneve. Fatkeqësisht një prej problemeve kryesore në shëndetësi me cilat ne edhe njoftohemi në baza ditore është prokurimi. Me qenë se nuk është qytetari apo pacienti fokus i sistemit tanishëm shëndetësor, po është prokurimi dhe mundësia që të gjitha ata të cilët kanë mundësi me kesh përdorë sistemin mu pasuru sa më shpejt. Dhe të të mungon një transparencë në drejtim të zhvillimit të politikave shëndetësore, por edhe në drejtim të financave në shëndetësi, mu për qëllim që kjo që ka thonë populli ujku do mjegull, që planet caktuar, personat të caktuar, të kesh përdorin sistemi dhe të pasurohen vetë. Për ne që ka është mas me rëndësien në sistemi shëndetësore, po më ne si fillim është investimin preventiv. Me qenë se dihet se kërkon më pak investime, por është më frytëdhënëse. Është fatkeqësi se në sistemin e shkollave fillore janë hjek të gjithë mjekët që ka qenë të angazhuar në edukimin, në parandalimin e smundjeve të fëmijët, po dhe në edukimin shëndetësor të fëmijëve, si dhe tash edhe të stomatologëve të cilët kam pasë për detyrën kujdes për shëndetin oral të fëmijëve.
përfundimisht me thonë, për ne, për lëvizjen vetëvendosje, shëndetësia është obligim, është e drejtë e secilit qytetar, dhe asësi nuk duhet shihet si një shans për biznes. Qofta te biznes i madh, apo biznes individual, apo kesh përdërim në pozitës punëtorit shëndetësor në, shëndetësi. Para në shkallu, gjithmonë para në shkallu rëndësi në punëtorit shëndetësor të drejtat e ti dhe mbrojtje në punë, cila mungon në, një mas të madhe. Faleminderit.